إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Marshall Laser. Në vazhdën e mësimeve rreth edukimit të fëmijëve, do të flas sonte inshallah taala për cilësit që duhet ketë një edukator i suksesshëm. Në fakt, faktori kryesor i suksesit në edukimin e fëmijëve është shembulli i mirë që jep edukatori. Në qovë se edukatori ka cilësit që duhet të gëzoj, një edukatori mirë ka për të rritë mi të kajrit, shëndechën e të mirë, me ndimin Allah të rrësuar. Në qovë se edukatori është shembulli mirë të ketë sukses. Në qovë se edukatori nuk i ka cilësit, atëherë përqesi i edukimit ka për çaluar. Qofse ai nuk jep shembullin e mirë, natyrisht që edhe edukatori atëherë nuk do jep. Edhe fëmijët nuk kanë për qanë ashtu siç duhet. Për këtë arsye, ne kemi nevojë gjithmonë për edukatorë të hajrit, të cilët do t'i marrim për shembull. Fëmijët kanë nevojë për një edukator të mirë. Gruaja ka nevojë për edukator të mirë. Hasan. Jusë në asë sotë funa? Peter. Gjemati ka nevojë për një edukator të mirë. Muslimonët ka nevojë për edukator, çdo brez. Nuk nevojitet vetëm dije, por duhet edhe edukim, tërbija. Ajo që mungon muslimanve në shumë vende është edukimin në dijen e pastër dhe të saktë. Procesi edukimit është një proces i gjatë dhe i vështirë. Nëse në shumë vende mungon dija, dije e pastër dhe e saktë, ka vende ku ekziston dije e saktë, por ju mungon edukimin e dijen e sakt njerëzve. Ka njerëz që e kanë dijen, po nuk e kanë edukatën. Do të thonë nuk e vënë në zbatim dijen, nuk dinë më vënë në zbatim dijen. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ndër të tjerë ka pasi detyrë dhe që ti pastronte njerëzit në moralet e këqija dhe vitet e ulta. Tani, shkusar, shkusar, Po vjen shtatit.
الميكروفون في العمر حبيبي. وين البطارية؟ البطارية هنا ولا يا بطارية كبيرة. في بطارية أخرى؟ إذا بشوف الآن يسمع الصوت أم لا؟ صوت يا فو. اذهب كلهم اسمع عمك. ما تكلمنا الان. تكلم الان ما تكلم انا. لو كنت فهذا الكلام الان الذي يقوله. السلام عليكم. السلام عليكم. هاي يوسف. حسن اذهب شوف الان. الان يسمع شيء ام لا؟ يلا طيب طيب لكن اذهب يسأل الان يسمع شيء ام لا؟ ها Sallallahu alaihi wasallam.
Shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kanë qenë edukatorë të suksesshëm dhe u morën me edukimin e fëmijëve të gratë, të njerëzve. Dietarët e ummetit luajnë në ummetin islam atë rolin e edukatorit. Ne sigurisht e thash do të flasim në këtë mësim inshallah, sepse po bëjmë disa mësime për edukimin e fëmijëve, do të flasim në këtë mësim, i them shoku jesh më asoltëm da. Në këtë mësim do të flasim për cilësitë e një edukatori të mirë. Janë disa cilësi që duhet i ketë një edukatori i mirë. E para është dituria, e dyta është i besueshëm. E dyta, e treta aftësia, e katërta drejtësia, e pesta vendosmëria ose interesimi, interesimi e pesta, e gjashta vendosmëria, e shtata të qenit njëri i mirë, e shtata ose e teta qiltërsia dhe e nënta urtësia, do të jetë njëri i urtë. Po e fillojmë me të parën dituria. Një edukues i suksesshëm patjetër duhet të ketë aq dije fetare sa ta kryej ibadetin ndaj Allahut të lartuar ashtu siç kërkohet dhe të di ato norma të sjelljes të cilat i ka caktuar Islami. Domthonë të ketë dituri mbi ibadetin që e ka detyrë ta kryej dhe dituri mbi rregullat dhe normat e marrëdhënieve ndërnjerëzore, lidhjeve me njerëzit. Duhet dija gjëra sa i ka detyrë. Në mënyrë që t'ua mësoj fëmijëve. Se nëse nuk i di vetë, atëherë nuk ka se si t'ua mësoj fëmijëve. Janë të shumë të argumente të cilat flasin për vlerën e dijes. Që ndisin njeriu për të marrë dituri. Për shembull, një hadith që e ka sjell Imam Ahmedi në Musnedin e tij, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë talabu al-ilmi faridatun ala kulli muslimin. Kërkimi i diturisë është detyrë për çdo musliman. Domethënë çdo musliman e ka detyrë të mësoj aq gjëra prej fesë sa i ka detyrë, aq gjëra sa i nevojiten për të krijuar lidhje me njerëzit, për të ndërtuar me njerëzit marrëdhënien dhe lidhje të cilat përputhen me ligjen e Zotit dhe nuk bien ndesh me to. Në qoftë se edukatori, i cili mund të jetë baba, mund të jetë nëna, mund të jetë ndonjë tjetër, në qoftë se edukatori nuk ka dituri feje, atëherë mund ta psoj fëmia. Për shembull, në qoftë se edukatori ka bidate, ka ide të këqija, atëherë këto bidate dhe këto ide të këqija do të trashëgohen edhe nga fëmia. Në qoftë se edukatori nuk e di namazin, abdestin, siç duhet, edhe fëmia nuk ka se çfarë mëson prej tij. Shumë prindë për shembull kanë probleme në besim. Kanë bidate në mënyrën e kryerjes së ibadetit ose kryejnë ibadete të cilat janë bidate. Dhe fëmijët pasaj i trashgojnë këto bidate, ose ato ide të këqija nga prindrit e tyre. Dhe vazhdojnë kështu me fjalë deri sa të vi, për shembull, ndonjë njëri i mirë, dietar, thirrës, hoxh, që të mësoj atyre rrugën e drejtë, të mësoj sunetin, dhe t'i paralajmëroj nga bidatet, nga risit. Ka edukator që për shkak diturisë për shembull i pengoi fëmijët nga gjërat e xhairit. Për shembull, fëmia mund të jetë e prirur për të kryer punë në vile. Ose fëmia tregon devocion fetar dhe ruhet nga punët e papëlqyeshme. Ka prindër që e pengojnë fëmijët për shembull. Thot, nuk është kjo mosha jote, mos u merr me këtë punë. Ose për shembull ka fëmijë që dëshirojnë të merren me dije fetare, kanë prirje që të mësojnë fen. Ka prindër që i pengojnë, thotë, ç'të duhet ajo punë ty, ka boll dietar, ka shumë hoxhollar, merru me i punë tjetër, shif në i zanat, në i profesor, në i gjo tjetër. Pra, për shkak të padituris, për shkak se nuk e njohin fejnë e Zotit, dhe nuk e kanë aq frikë Allahun, subhanahu wa ta'ala,
Në vend që ti nxisin fëmijët, kur shohin se duan të bëjnë punë nafile, duan të bëjnë ibadete, mund bëhen pengesë për ta. Në vend që ti nxisin fëmijët që të merren detyrë fetare, mund bëhen pengesë. Shumë janë të prindër të tillë. Të pakët janë ata prindër që nxisin fëmijët, mësojnë fenë, bëjnë ibadet, truhet në haramet, truhet edhe nga punët e papëlqyeshme, të cilat nuk janë haram. Kryej jo vetëm farzët, po edhe punët nafile. Dhe kjo, siç e tham, vjen si pasojë e padituris. Kush ka më shumë dije, e ka më shumë frikë Zotit. Dhe e kryen më mirë procesin e edukimit të fëmijëve. Ka thënë Allahu lartësuar në Kur'an, inna ma yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama. Allahu të lartësuar prej robërve të tij i friksohen dietarët. Dietarët e kanë më shumë frikë Allahun subhanahu wa ta'ala. Si mund shpjegohet fakti që shumë fëmijë të hoxhollarëve para regjimit komunist kanë marrë drejtime të tjera? Madje kanë përfunduar në një lajti të aq të madhe që u shndërruan në kazën për çem fen. Sepse këta hoxhollarë kishin pak dituri, e kishin pak frikë Zotit, ose ka mund të ketë pasur ti që kishin hiç frikë për Zotin, edhe nuk doshin që fëmijët e tyre të ndjekin rrugën e tyre. Thoshin ne mbyllëm. Do më thonë, majtëm me fejnë, tash me fëmit tonë, nuk bëhet fjalë, fëmit tonë, dikush bëhet mjek, bëhet mësus, bëhet një zënë qitë, marri profesion, shofë dy njënë, se kjo punë akhirit që kemi ndjekë në profesion kotë. Këtë punë mund të kënë menuar në vetë vete njëzë munafik, hipokrit. Ka që nuk e kanë menu fare kështu, mi për kanë pas besim shumë cekët, besim shumë dogët, dhe nuk i ndisin fëmijët dhe të afëm të tyre që të mësonin fejnë e të përha e të bëhëshim e dije fetare. Një gjë tjetër që është e nevojshme të ketë dituri edukatore në lidhje me të është edhe mjetet e edukimit. Mjetet e edukimit të fëmijës ndryshojnë nga një mosh në një mosh tjetër. Se cila mosh ka veçoritë e veta. Dhe në çdo mosh, selamun aleikum. Aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ulu atje. Ndaj bën mirë edukatori, prindi për shembull, që të njoh fazat e zhvillimit të fëmijës. Dhe për çdo fazë të përdor mënyrat, metodat dhe mjetet që i përshtaten. Për të mbjell tek fëmija besimin islam, për të arrit me moralin dhe sillin islame, dhe për të ruajtur fitrën e pastër, natyrën e pastër me cilën lind fëmija. Sepse faktorët që e çojnë fëmijën në devijim janë të shumtë. Shoqëria, shkolla, ambienti, ndoshta dhe ambienti familjar, kështu që për çdo kohë, për çdo periudhë, për çdo fazë të zhvillimit të fëmijës duhet me njohur mjetet, mënyrat dhe metodën që i përshtatet. Mbase për këtë çështje ne do të flasim diçka më pas, inshallah taala. Fëmija, për shembull, prindi duhet me njohë aftësitë e fëmijës. Aftësitë e fëmijës për të mësuar për shembull në moshën 4 vjeçare nuk janë si aftësitë e tij në moshën 7 vjeçare. Aftësitë e tij për të kuptuar gjërat në moshën 11, 12, 13 vjeçare nuk janë si në moshën 10 vjeçare. E kështu me radhë, duhet me pas parasysh këto gjëra. Pra me njohur aftësitë dhe aftësit, do më thënë, dhe ndjenjat dhe kapacitetin e fëmijës, qoftë fizik, qoftë psikik. Një çështje tjetër më rëndësi është dhe fakti që edukatori duhet me njohë idejt e këqija, cilat qarkullojnë në ambientin ku rritet fëmija, në mënyrë që ta ruaj prej tyre. Për shembull,
në shkollë qarkullojnë ide të këqija. Dhe mësuesit për shembull kërkojnë që këtu në vendin tonë të ngulisin në mendjen e fëmijës ide të poshtra, shkatruese. Duhet që ta ruajmë fëmijën larg këtyre ideve. Duhet që t'i demantojmë këto ide. Punojmë me fëmijën që të ruhet prej atyre ideve. Ateizëm, materializëm, madje dhe lidhje seksuale të turshme të këqija, Allahu na ruaj, të cilat paraqiten pak e nga pak dhe formohen fëmijët me to pak e nga pak. Nëpërmjet teksteve muslimore, nëpërmjet përzierjes, meshkuj e femra, e kështu me radhë. Ka mjaft gjëra të cilat bien ndesh me shariatin. Bindje, ide që bien ndesh me besimin e pastër islam. Ka përfiturime të gabuara. Ka bidate që bien ndesh me fejnë e Zotit. Shpike në fejnë. Ka sirjet këqia, ka veset ulta. Gënjeshtra, muzika, këngët, prallat. Gjitha këto bën mirë edukatori që me njo dhe me bë kujdes dhe me pas vëmendje të madhe që me ruajtur fëmijën prej tyre. Do të thënë, mund të bëjmë përmbledhje çështjes dijes. Së pari edukatori duhet të njohë çfarë ka detyrë prej fesë. Rregulla feje, që do të kanë bënë marrëdhënies me njerëzit. Ibadetin, që do ta bëjmë për Allahun larguar që të mësoj fëmijët. E dyta, nuk duhet të bëhet pengesë që fëmijët bëjnë ibadet. Mjet kryer nafile, trohet nga punët e pëlqyeshme, trohet nga punët e papëlqyeshme, të marrë dituri fetare, madje të nxis. E treta, bën mirë edukatorë, e katërta, që të njohë mjetet, mënyrat dhe metodat e edukimit të fëmijës, mjetet, mënyrat dhe metodat që i nevojitën për çdo fazë, fëmijëria, adoleshenca, e kështu më pas. Gjithashtu, me njohë dhe ideti që qarkullojnë në ambientin ku edukohet fëmija, bidatet që mund të ekzistojnë, për shembull. Se këtu, elhamdulillah, xhamia, kryesisht nëse kemi me bidate, po edhe mund ketë, ka vende ku ka bidate, ku ka rësi. Sjelljet e këqija, veset e ulta, punët e këqija, me njohë dhe me bë kujdes që të mos i njiten fëmijës. Cilësia e dytë që do të ketë edukatori është besueshmëria. Duhet të jetë një i besueshëm. Çfarë nënkuptojmë me fjalën besueshmëri? Emane. Që prindi të kryej të gjitha detyrat fetare. Të përmbush urdhrat. Allahu na ka urdhëruar shumë gjëra në Kur'an dhe Muhamedi sallallahu alaihi. Ne duhet të zbatojmë urdhra. E dyta të ruhemi nga haromet, edhe kjo pjesë e amanetit. Allahu na e ka lënë amanet, na ka ngarku me përgjegjësi. Dhe përgjegjësia çfarë është? Është amanet. Përgjegjësia është amanet. Na e ka besu Zoti obligimet, detyrat, urdhrat dhe ndalesat fetare. Dhe kërkon prej nesh që zbatojmë urdhrat dhe të ruhemi nga haromet. Këto na e ka lënë besueshmërimi fjalë. Këto gjëra, nuk këto janë përgjegjësi që ne ka ngarku Zoti. Allahu përgjegjësinë e paraqiti maleve, tokës, qejve, po ata nuk e pranuan, e refuzuan. E pranoi njeriu. Ne kemi një përgjegjësi të madhe mbi supe, zbatimin e urdhrave dhe largimin nga haramet. Duhet që edukatori të jetë i besueshëm, të jetë në nivelin e përgjegjshmërisë, të jetë i përgjegjshëm. Zbaton detyrat dhe ruhet nga haramet. Për shembull, edukatori duhet që të jetë i përpikt në kryerjen e ibadeteve. Namaz të jetë i përpikt, namazi me xhamati i përpikt, agjërim, zekat, haxh, e tjera ibadete. Gjithashtu, duhet që të ruhet nga haramet, të urdhërojë fëmijët që të kryejnë detyrat dhe të ruhen nga haramet. Duhet të respektoj ligjet e shariatit dhe normat e fesë në paraqitje, por edhe në gjërat cilat nuk duken apo janë të fshehta.
duhet që prindi ose edukatori tjetë shembull për fëmijën dhe për shoqërinë në cilën jeton. Morali i edukatorit duhet jetë shembull. Duhet flasë morali, sjellja, edukata e edukatorit. Dhe jo thjesht thirr diktati, fjala e tij. Se në qovë se edukatori nuk është shembull, nuk është i besueshëm, është vështirë se njët mund të marrin gjë për ti, mund të marrin mësim për ti. Po japëm i shembull i cili ndodhë shumë. Dhe kryesisht, prindrit në atë pikë dështojnë. Prindrit e këshillojnë gjithmonë fëmijët mos pinë duhan. Dhe zakonisht fëmijët e vënë duhanin larg syve të prindit. E vënë fshehurazi me shokët në rrugë, fshehurazi, dhe sa vjen momenti e merë vesh prindje, nuk ka qatë bënë mo, kalon si muhabet, pastaj fillojnë fëmijët dhe e pinë duhan në shqiqare. Në sytë prindërve. Si ndodhë këtë muhabet? Pse kanë dështuar prindrit, shumica e prindërve në ndalimin e fëmijëve nga ky vesi keq dhe i dëmshëm? Sepse këta prindër, për shembull, e pinë duhonin vet. Dhe një babë që e bi duhonin vet, në shumicën e rasteve ka të përdështuar ke fëmija. Vetëm që ose fëmija e merë vet me fjalë, nuk e në gjonë fare babën, asë nuk e merë për shembull babën në këtë pikë. Po kjo është i punë e keqë, kjo është i vesi keqë. Baba im është përvuar me këtë vesë, dhe unë nuk ta marë për shembull në ta. Pra, shumë të janë prindre që i këshilojnë fëmijet, madje dhe i ndalojnë dhe u bërtasin, mos me pi duhan, se a punë e keqja e, dihet, o më dhe. Edhe pa e marë vesh që është haram shëriat, prindit, kur fëmija është moshën 3-14 vjeqare, 15 vjeqare, kjo moshë e delikate, kur ven duhanin zakonisht, i ndalojnë, mos e pi duhan, mos shofë pish duhan, i vërtet, ndoshta dhe re, por ma thunë dështon, fëmija e vetë duhanin, edhe normalizohet gjendja, ose e vetë prindi e blenë duhanin fëmijës. Këto edhe është sa për shembull. Po marrim mirë asje dhe gënjeshtra. Në qofë se ndodhë, për shembull, shpesh, që prindit gënjejnë. Këto natyre kam për të marrë edhe fëmijët. Ka prindë, për shembull, që gënjejnë, por kur fakton që fëmija ka gënjyër i vërtet, mos gënjejnë, do të ndëshkoj, po gënjejnë e kështë më radhë. Qa do ndodhë me të fëmijë? Nuk ka për të ngjuar. Sepse nuk jep shembull të mirë ky prind. Në mënyrë që të jap shembull të mirë, duhet që të heqë dorë vetë nga gënjeshtra. Prandaj është thënë një fjalë të urtë, e thurë në një varg në gjuhën arabe, la tanha an khuluqin wa ta'ti mithla 'arun 'alayka idha fa'alta 'azimu. Mos ndalon njerëzën një vesë të keq, apo i fund të keqe, edhe ta kryesh vetë. Sepse ti, nëse ti bën diçka të tillë, kjo nuk do të ngjohet prej teje. Nuk të ngjojnë të tjerët, të të marrë për shembull. Ibda bi nafsika fanhaha an ghayha, do të fillon me veten tënde. Ndale veten tënde nga devijimi, nga punët e këqija, nga vështë e ulta. Fa idha fa'alta fa anta hakimun, nëse ti vepron në këtë mënyrë, atëherë je me të vërtetë i urt. Nëse njeriu nuk ka aftësi me frenu veten, si do të edukoj të tjerët? Me fjalë duhet të jemi të përgjegjshëm, të jemi të besueshëm, të jemi shembull. Kjo është, do të thonë për ta përmbledhur këtë cilësi, besueshmëria. Dhe Muhamedi alayhisalatu wassalam i ka edukuar shokët e tij përmes shembullit të mirë. Allahu çka ka thënë për Muhamedin sallallahu alaihi wasallam në Kur'an, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Për ju i dërguari Allahut ishte shembulli më i mirë. Për shembulli më i mirë. Profeti ishte shembull besim. Besim fort ke Allahu. Shembull durim. Sprova, vujtje, smundje, vdekje e ka ndonë familje, durim. Nuk tundej, sallallahu alaihi wasallam. Shembull trimni. Ka qenë sikur se ka treguar Anas ibn Malik njeriu më trim. Një herë u djua një z tmerrues Medinë.
edhe dolën njerëzit pa çfarë kishte ndodhur. Kur po vinte pejgamberi nga Zari, kishte marrë një kalte e Abu Talhas pa shalë edhe po vinte. Tha mos u mërzitni, nuk kishte gjatë. Edhe do tregoj se çfarë problemi ishte. Njeriu më bujar, nuk rezervonte gjatë për të nesërmen. Pra, shokët e pejgamberit kur shihin jetën e pejgamberit, gjitha aspektet njeriu i përsosur. S'mund thonin që në këtë pikë ka mangësi. Në këtë aspekt s'mund të marrë për shembull. Jo, në gjitha aspektet i përsosur. Në besim, në ibadet, në jetën bashkëshortore, në jetën familjare, në xhami, për pikëmëri, do të thënë xhami, në sjelljen, moral, trimbi, bujari, ishe i turpshëm, ishe durimtar, ishe bujar, sallallahu alaihi wasallam. Edhe shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë qenë shembull. Dhe ne i lutemi Allahut që të na bëj shembull për njerëzit, na bëj prijes. Prijes nuk do thot thjesht me pas pushtet. Po prijes me qen shembull, me qen imam, me udhëheq njerëzit me besim, me ibadet. Bën shembull për njerëzit në kryerjen e ibadetit, në normat e sjelljes. Waj'alna lilmuttaqina imama, ka thënë Allahu në Kur'an. Dhe na bëj neve për njerëzit devotshëm shembull. Njerëzit kanë nevojë për shembull. Shembull në dituri, shembull në kryerjen e ibadetit Yusuf, shembull në moral dhe në sjellje. E treta është aftësia. Duhet që edukatori të jetë i aftë. Të mos jetë i paaftë. Po çfarë nën kuptojmë me fjalën aftësi? Kemi për qëllim që edukatori të jetë më i aftë fizikisht, mendërisht dhe moralisht. Do më thënë të qëndroj mbi fëmijët, mbi nivelin e fëmijës, në aftësit fizike, aftësit dhe kapacitetin mendor intelektual dhe në normat e sjelljes. Shumë prindër në vitet e para Slavik Khalid Slavik u tërgjën bada Khalid A ju su të një gjithë sunak Po shuk, ju gjithë sot sunak e mle Shumë prindër në vitet e para të fëmijës kanë aftësi më shumë se sa fëmija. Mirë, kur rritet fëmija, atëherë nuk dallojnë më për nga aftësitë. Nuk shkëlqejnë më. Nuk kanë një diferencë nga fëmija, por ndoshta mund të jetë edhe në një nivel më poshtë se fëmija. Dhe kjo është një problem. Janë pak të ata prindër të cilët kanë aftësi dhe kapacitet më shumë se sa fëmija edhe në kur fëmija është në moshë të rritur. Duhet që personaliteti prindit gjithmonë të qëndrojë më lartë se sa fëmija. Kjo nuk do të thotë që për shembull në një fush saktuar të ketë një uri më shumë sa fëmija. Se mund ndodhë, për shemën, kur fëmija është moshën 15-16 vjeçare, lexon një libër, apo është duke ndjekur një shkollë, që nuk e kanë ndjekur prindi, dhe prindi nuk ka aftësi, apo nuk ka një uri në atë fush. Mirë po përsëri, prindi me formimin që ka dhe personalitetin që ka, duhet që ndroj përvojën e jetës dhe pjekurin, duhet që ndroj mbi fëmijën. Duhet të ushtroj diktatin ndaj fëmijës. Ka njohuri fetare, ka aftësi fizike,
ka norma sjellje, ka tradita, cilat fëmia ka nevojë të marr pak nga pak, se normat e sjelljes dhe traditat e gjëra fëmia i merr pak nga pak. Kështu edhe pse fëmia për shembull po specializohet në një fushë, thotë atë fushë ti po e merr, po aftohesh në to dhe vazhdo drejtimin tonë, se unë të kam çuar në drejtim ty. Por ama, këto gjëra të mësosh prej meje, se nuk i di akoma. Dhe gjithmonë prindit qëndroj mbi fëmijën. Mirë, po në qovë se prindi për shemë nuk e ka atë personalitet, kjo mund dhe qka këtë përbëjnë përstejnë përmimin e fëmijës dhe në edukatën e ti. Këtë dhe personaliteti ke prindit duhet të ketë si nëna, si baba dhe nëna. Dhe më thënë duhet që të qëndrojnë bi fëmijë. Por, kjo gjë duhet spikas më shumë tek baba. Sepse baba është përgjegjës për familje. Baba është i parë në familje. Dhe personaliteti ti duhet jetë mbi të gjithë. Por ka sa gjëra të cilat e dëmtojnë personalitetin e babës në familje. Dhe bëjnë që ajtë mos e luaj të amëm rolin si shduhet si i parë, si përgjegjës, si drejtuas i familjes. Ndosha roli ti mund dopsohet. Roli ti në familje dhe pozita e ti si drejtuas i familjes dopsohet. Po përmenin të saj gjarat cilat e dëmtojnë. Pozitën e babës si drejtuas familjes, si përgjegjës, si i parë i familjes. E para, kur gruaja për shembull është rritur në një familje ku ka drejtuar gruaja dhe jo burri. Burri për shembull ka qenë i dobët. Drejtohej nga gruaja në familje. Kjo grua që rritur me mentalitet të tillë, me informim të tillë, tenton dhe përpiqet që t'ia rrëmbej, t'ia grapiz burrin të drejtën e drejtimit familjes. Ndoshta me joshje, ndoshta me joshje, e josh burrin me fjalë, me gjëra të ndryshme dhe merr situatën e drejtimit familjes në dorë. Ndoshta me autoritetin që krijon, ndoshta me sjelljen e keqe, me gjuhën e ashpër dhe të hidhet që mund ketë. Do të thënë femrat përdorin taktika të tilla që të ushtrojnë diktatin e tyre mbi burrat dhe t'i vënë nën komandën e tyre burrat. Dhe u arrëmbejnë komandën burrave. Natyrisht që kjo dëmton pastaj familjen, dëmton edukimin e fëmijëve. Fëmijët zakonisht në një familje ku drejtojnë gratë nuk dalin të shëndetshëm. Dalin me karakter të shtrembër, dalin të dobët. Prandaj vërejmë në rrugë. Fëmijët që po rriten sot nuk kanë karakter shëndetshëm, nuk kanë burrni, nuk kanë trimni, nuk kanë bujari, nuk kanë aftësi drejtuese. Shihni burrat e meshkujt e Evropës më sakt. Shumë të dobët. Pse? Sepse burri nuk ka autoritet. Familja e tij nuk drejtohet nga burri. Komandën nuk e ka në dorë burri. Burri ka aftësi që të ushqej fëmijën me burrni, me moral, me karakter, me aftësi drejtuese. Po. Edhe përmenda dhe pak më përpara, domethënë, madje mund të themi shumica e femrave e kanë këtë dëshirë. Dëshirën për të marrë në dorë komandën e familjes. Se kështu është prirja, thotë ngjohem, ngjohet fjala ime, të respektohem, në dëshirën e njerëzit. Një femër e mençme e devotshme i frenon këto dëshira. Respekton burrin, respekton pozitën e burrit dhe e ngjon ata. Sepse kjo është më e shëndetshme për fëmijët. Kjo ndihmon për konsolidimin e familjes, për edukimin e brezit të ardhshëm. Dhe kjo është edhe në dobinë e femrës, sa ajo nuk e bën dot jetën e vetëm, e vetme. Kjo e ka kriju Zoti femrën që të mbështetet, mbështetet ke burri. Ahmed. Jahja, hunak. Ente hunak. Zoti e ka krijuar femrën dobët, duhet mbështetet ke burri. Po në qofë se femra, kërkon që të marrë
situatën dorë dhe thot burri duhet mbështetet ke unë, jo unë ke burri. Mund të themi se ka femra të cilat veprojnë në të linjë të drejtim për të marrë komandën e familjes në dorë dhe nuk e shprehin. Allahu na ruaj. Përkundër, shprehet që komandën e ka burri dhe duhet ta ketë burri, por veprojnë në të drejtim dhe kjo është shumë e keqe. Dhe kjo është ligësike femra. Nëse e kupton se e ka marrë situatën në dorë dhe komandën e ka ajo dhe burrin e ka vënë në urdhra, por nuk e shprehet diçka të tillë, kjo është ligësi. Ka femra të cilat ushqejnë ndjenja të tilla dhe punojnë fort që të marrin dorë komandën e familjes dhe t'i vënë burrat në urdhra, por nuk e ndjejnë ose domethënë nuk e kuptojnë. Është aq e turbuar nga ndjenjat e këqija që kanë vetvete dhe dëshira që ka për të komanduar me fjalë, saqë nuk e kupton se është duke rrënuar burrin e burrit dhe duke punuar fort që të marrë në dorë komandën e familjes, dhe kjo është e dëmshme. Është e keqe. Atëherë mund t'i rendisim këto gratë, domethënë që marrin dorë komandën e familjes apo tentojnë marrin dorë komandën e familjes, domethënë në tri kategori. Kategoria e parë janë ato që marrin dorë komandën e familjes dhe e shprehin. Thonë që këtu komandoj unë. Iku muhabeti. Në të shoqërinë e keqe këtu që bën Shqipëri sot ka edhe femra të tilla, Allahu na ruaj. Edhe kjo është kategoria më e keqe. Kategoria e dytë është ajo që merr dorë komandën e familjes, e ndjen, e kupton që e ka marrë dorë komandën, që e ka nën urdhra burrin, mirë po nuk e shpreh. Dhe i vjen turp para njerëzve. Kjo ka ekzistuar, domethënë gjithmonë ka ekzistuar, ka pas femrat kësaj kategorie dhe sot ka. Mirë po, kategoria e parë arritën me shpreh mi fjalë pse, sepse ka plas turpi. Ka plas cipa. Nuk kanë turp dhe cip më femrat. Ma shprish familja edhe se kanë problem më shpreh mi fjalë. Kategoria e tretë, cilat nuk janë pak, janë ato cilat ushqejnë ndjenja të tilla, kanë dëshira të tilla, punojnë, ndoshta marrin dhe komandën e familjes, madje kanë ndjenja të tërbuara për diçka të tillë, mirë po nuk e kuptojnë. Dhe po ti vjen duke ky problem, i fjalë që shiko ti po do me marr në dorë komandën e familjes e kështu me radhë, domethënë apo po do me vu burrin në urdhra, s'pa gjon burrin, domethënë prej këtu duke pranon në kështu me radhë, mirë po ekziston ky problem. Tani disa prej mjeteve, domethënë disa gjëra që i ndihmojnë gratë domun për të arritur deri këtu është formimi i keq që ka pasur për shembull familjen e saj, ku komandonte gruaja. Ose për shembull kur burri është i dobët. Ose gruaja përpiqet që ta rrëmbej komandën me e josh burrin. Dhe burri mund të joshet. Ose për shembull me personalitetin autoritativ që mund të ketë femra, sjelljen e keqe, gjuhën e hidhët që përdor. Edhe burri nuk e duron më, do të thotë të bën çfarë dush. Kjo ka pasojë të rënda. Qofse gruaja do t'i rrëmbej të drejtën e komandës burrit, ka pasojë për gruan vetë një herë. Ka pasojë për fëmit. Dhe një grua e mençur nuk e bën këtë punë, sepse ajo e vuan vetë. Kur gruaja deklaron para fëmijëve, thot haptas i gruaja para fëmijëve për shembull se baba juaj boni këtë problem, ka i këtë gjallë. Kur shpreh haptazi tek fëmijët bezdisjen dhe mërzitjen me burrin. Ose kundërshtin ndaj burrit, thotë unë nuk e ngjoj më këtë, unë nuk i bindem më këtij, unë nuk e dua e kështu me radhë, domethënë. Ose kur gruaja akuzon prindin para fëmijëve, ky është i ashpër, ky është i vrarë. Dhe fëmijët brymosen pastaj me idenë që baba jonë është i dobët. Brymosen me idenë që prindi i tyre nuk ka nivel intelektual. Nuk është për ta vlerësu.
Edhe kjo është problem. Një problem tjetër, kur gruaja i propozon burrit diçka, dhe burri refuzon. Atëherë çfarë bën një grua e tillë? E kundërshton burrin pshehurazi me fëmijët e saj. Ku ndodh për shembull që gruaja kërkon nga burri diçka, burri refuzon. Atëherë ajo e merr atë gjë ose e kryen atë gjë që nuk e ka pranuar burri, pshehurazi me fëmijët. Dhe bëjnë një kundërshtim të fshehë, po bashkë me fëmijët. Kjo dëmton edukimin dhe formimin e fëmijëve. Sepse këta fëmijë janë mësuar me kundërshtu babën e tyre, dhe me gënyer babën, dhe me i bë punë të keq, apo në kundërshtim me babën fshehur azi ti, tinzi më fjalë, tinzisht. Është e domosdoshme që gruaja t'ia dorëzoj komandën e familjes burrit, qoftë ky baba, munges babës, vllai i madh, vllai i madh, për shembull, ndoshta vllai i burrit ose fëmia i madh, nëse ka një djalë të madh, për shembull, dajës ose xhaxhait, pra duhet të jetë një burrë që merr dorë komandën e familjes dhe pyetet për gjithë punët e familjes. Munges babës, dhe gruaja e mençur pyet një burrë. Në qovë se ekziston vlaj i babës, do pytet gjagjaj me fjallë. Qovë se, ose do pytet daja, ose do pytet quni i matë në familje. Dhe e tërë familje duhet që ti bindet ati, të nxoj fjallën e ti, të edukohen fëmijet me bindje, me respekt. Edhe në vendin tonë, dhe ka njërës, përshë ka familje, ka vdek baba, njërë nga fëmijet është më i madhë, është 20 vjeç për shembo. Nëna, kur është e mençur, thotë ngjojeni një vllajin, do këshillojmë me vllajin, do shohim se çfarë thotë ai, ai do e marr vendimin, ne do jap menimin, ai do e marr vendimin. Që të mësohen fëmijët me edukat, mësohen me bindje, me respekt ndaj kryetarit të familjes, ndaj burrit, në fjalë. Ndaj një burri në familje. Në mund ndodh që prindi, për shembull, baba, ta ndaloj diçka në familje. Duhet që me respektu, gruaja duhet respektojnë dhe fëmijët duhet me respektu. Në qovë se fëmijët, për shembull, kundërshtojnë prindin në diçka, duhet që nëna t'ja vëjnë duke këtë problem burrit të saj. Gruaja duhet t'ja vëjnë duke burrit problemin që kanë fëmijët. Të thotë që fëmijët kanë kundërshtu në këtë pikë. Ti ke dhënë këtë urdhër, fëmijët ka të kundërshtu. Pra duhet që hap pas hapi ta lajmëroj babën, si i pari familjes. Ka gra të cilat i përrejnë ndonjë problem, ndonjë strembrim në sjellje, ndonjë mbarësi, ndonjë shkelje ke fëmijët, e megjithatë nuk e lajmërojnë burrin. Ja marrin gjërat fshehura zi. Kjo shkakton probleme. Dhe kjo mund bëhet shkak për devijimin e fëmijës. Po jap një shembull konkret. Ka gra, sidomos gra që ndoshta Allahu në rrugë nuk kanë qenë pastë ta kohën e xahilijetit. Në Islam, brem vajzën, vajza në moshë adoleshence fillon një farlidhje. Edhe thot hajtë të cede kap situatën vetët nuk po e shtem gjon burrit. Shikon një problem kë vajza e ambulon. Shikon tjetër një ambulon. Dhe e sa akumulohet problemi, mundet që vajza të lidhet me dikë, baba zi gjafare. Në base e ikën vajza nga familia, baba nuk di gjafare. Ose mundohet për shemë. Nëna e kupton që vajza ka priri për martes. Është mosh adoleshente, mosh pjekurie. Dhe nuk ja tregon këto gjëra babës. Se do ta majnë vajzën aty. Nuk do që ti ikë vajza. Mirë po, problemi, devijimi mund të përparoj të këfemra, deri sa dalë rrugët. Allahu në ruajt. Pra ka dhe probleme shumë serioze. Pra nëj, një grua e mençur, probleme që kanë fëmijët, kundërshtit që ata paraqesin familje, duhet që t'ja tregoj burrit. Ndonjëherë, nëna, mund t'jetë edhe në situatë hutije, nuk di ç'a me bë. Ahmed,
يذهب كل يوسف يدخل في الداخل واطلع عندك ولا تدخل هنا. خلي يوسف يدخل في الداخل. نوي هير نانا مونتيت دون سيتوات خوتية فاموندو. Ndodh që fëmijët të kërkojnë prej babës një gjë që nuk bie ndesh me fenë. Nuk bie ndesh dhe me realitetin. Jusuf, në të bi. Ja, për shembull konkret. Fëmijët kërkojnë një biçikletë me dalë shëtitja rrugët. Nuk bie ndesh me fenë, asë në realitetin. Madje, familjet e tjera ka dhonë fëmijëve biçikletë. Dha më thotë ja nuk do të jatë biçikletë. Qa do bëjnë tani nëna në të mes? Do të bëjnë qevi fëmijëve dhe qajnë babën? Asë ku në babës? Apo do bëjnë përpishje t'i knaqë fëmijët edhe të thotë qika, baba ju e di punët ma mirë. A i di rreziqet ju nuk i dini. A i di problemet ju nuk i dini. Baba ju është lartë pamës. Pra edhe në këtë rast, gruaja e mençur e mbron pozitën e babës. Sepse mund ndodhë për shembull që prindi ja ndalon biçikletën fëmijës, sepse del në rrugë të shpejta, edhe mund ndodhë në aksident, Allahu në ruajt. Ose merë biçikletën, shoqërohet me shokë të këqij, edhe shkatrohet, prishet, merë vese të këqija. E ta shta për shembull këto, dhe më thonë. Ose për çështje e shëtitjeve. Kërkojnë fëmijën me dalë shëtitje me babën. Babën të rrje nuk do dalën. Kërkojnë fëmijët një gjë luksi. Kërkojnë një, për shembull, do më thonë, ushqime të panevojshme. Ndo shta dhe ushqime dëmshme. Pije, dëmshme, pije, lojlojshme. Prindi ndalon në fjallë. Ose nuk e. Në këtë situatë, gjithsesi, duhet që nëna të mos e ulë pozitën e babës. Se baba ka marrë vendim i cili nuk bie ndesh me fenë. Po. Kalojmë ke çështje tjetër ke cilësia e katërt që është drejtësia. Po. Po. Është koha e namazit, a? Është edhe tani këtu. E mirë, me çështën këtu do t'i vazhdojmë të tjerat inshallah ato në mësimin e ardhshëm. Prindi duhet të jetë i drejtë me fëmijët. Prindi duhet të jetë i drejtë me fëmijët, por këtë çështje do ta diskutojmë në mësimin e ardhshëm inshallah taala. Lutem Allahun që të bëjë dobishme këtë gjë që dëgjojmë. Alhamdulillah.